Në oborin e shtëpisë së shëndetit në dobëçan të Gjilanit, një hapësirë gjelbruar, përmes së cilës është shtruar një rrugë me kubëza. Ramadan Avdyli kosit bani me një mjet dorë me motor. Ai është i punësuar për të kryer punët e mirëmbajtjes në këtë fshat nga shoqata 17 shkurti, e themeluar në Cyri nga dobëçanësit e Gurbetit. Kjo shoqat kujdeset për pastërtinë në fshat nga kontribuesit e fshatarëve të punësuar jashtë vendit. 4000 banorë të fshatit ndodhen në Gurbet. Çfarë detyre ki? Kam mirëmbajtje këtu të parkut, mirëmbajtje të varrezave, mirëmbajtje të lumit, i kam këtu 5000 vadit. Këto 5 këtu po shkojnë në rrugës. Në Dobërçan, fshatin ku jetojnë së bashku shqiptare turq, hapësirat e gjelbra janë të rregulluara dhe në rrugët e pastra me kupsa nuk mund të shihen beturina. Kjo, sa i përket pastërtisë, meritat e posaçme të gjitha po thëmë i shkoj pikë sparë që do të sotme shkurti me selinë në qëre e cila i pagun dy punëtor për mirëmbajtjen e këti lokaliteti. Daku të regonë se shoqata nuk merët vetë me mirëmbajtjen, për kryen edhe vepra tjera ndihmuese. Tjerë me tani kanë ndërtuar tre shpi për skamjor me qërësa në dorët, më i kanë ndërtuar tre shpi, e ndimojnë në klubin e futbolit studenti gradualit kanë njerën në uenë edhe me mbjetë financiare. Avni Kastrati, kryetari i shoqatës me emrin e ditës së pavarësisë, thotë se kjo shoqatë për 5 vjet ka investuar në total në të gjitha projektet rreth 250.000 franga zvistrane. Sipas tij, përveç ndërtimit të 3 shtëpive për ata që kanë pasur nevojë për strehim, 17 shkurti ka rinovuar parkun e fshatit, një klasë për parashkollor me kushte moderne. Është përfshirë në projektin për emërtimin e rrugëve, ndërsa ka rinovuar edhe një shtëpi. Njëri nga përfaqësuesit e 17 shkurtit në Dobërçan është Aftyl Mexhit Sylçevci, i kthyer nga Zvicra pas pensionimit. Se ta kryshoj që nga kur një partija nuk kemi këtu, se kur nga duhet me në një mund të shka, i tona o partija, fi në një mund, nga ka përgur, pishat, të senet, dhe më bëmbalkin, këto letra, këto bërlogje shë në qesin, në dhe disu shumë mirë, se ju në konë pak i fillim, dhe fari i bëjqin, mi për të shë edhe në zonësat, i gjithë se i këna ndu këto letrave, këto nuk qesin për të rrugve. Edhe taj Parifi, po ashtu pensionist, lavdron pastërti në fshat, por dëshiron që kjo të zgjas. Kamera, dikun i sugjeroj i rininë e të bërqoni që të në erujnë të kam bjenë sot. Për ta e kemi e për ne, për rininë për në në qështë ka. Fshati edhe po të mos dalojnë për pastërti, a i ka veqërit e ti, për cilat i avlen të vizitohet. Një mulli që enda është funksional është i vjetër nga koha e perandorisë osmane. Kështu thot pronari i tij pa e ditur vitin e saktë të ndërtimit. A mulli tu i kur e kam marrë para të shkëjë. Sa mullina ajo në kon në Dobërçan? Pesë, ju kanë vetë katon. Ta shtojnë me të? Vetë që ke kam vetë. Vetë që ke. Aja e kryen punën e mullisit prej vitit 1962, ndërsa shtonë se për mjel misri vinë këtu edhe banorët e fshatrave për rreth. Në shëshnia duhet me mbrojtën u adhere mullinit. Edhe më interesant se mulliri është banja termale e Dobërçanit. Pronari saj në gjatë i bishi thot se vizitat varen nga koha që mbanë. Por sezon vjerës në varet tash prej modit, ose koha është e mirë, ka vizitot, më për shumë. Tash mund me qenë nëmër 20-30.000. Banja është e njohë ma tepër për smundjet lëkurës, syve, edhe shumë smundje tjera. Me Vlut Gërbavci, njëri nga vizitorët të banjës me përjadhe nga Gjilani, e me banim në Suedi, thot se uji këti vendi i ka ndihmuar. Se vjetë jëmë kanë, unë kanë imu pak. Në të falë mitë, unë kanë imu begi shumë, se jo pak. Thanë që edhe për kamë, të një mënë për shkonë ku, me gjatë. Por edhe ky fshat i organizuar ka problemet e ti, ai nuk ka kanalizim. Zyrtarët komunal premtojnë rregullim të këtij problemi. Sipas Arber Ismailit, shefi kabinetit të kryetarit të Gjilanit, një ndër katër prioritetet e kryetarit Lutfi Aziri është pikërisht kanalizimi, të cilin sipas tij Dobërçani do ta ketë së shpejti. Derisa ky problem të rregullohet, dobërçanasit mund edhe të luajnë shah në parkun e fshatit. Edhe këto figura të shahut dhe fusha e lojës shumë herë më e madhe se ajo reale, është dhuratë e shoqatës 17 shkurti.